Ku jemi nisur? Sot do shkojmë të marrim Nadin në aeroport. Nadi është nëna Nadirja, by the way. Financiato po i jep makinës. Unë jam passenger princess me setin tim të ri Zara. Dhe rrugës për në Stansted. Gëzuar e shqiptar. Gëzuar! Oh no, që ka delayed financiato. Fluturimi është me vonesë, do arrinte në orën 1, është ora 12:40, ne jemi perfekt në kohë, por Nadi është me vonesë. Me që kemi pak kohë ekstra, marrim lule. E kam shumë qef, sa herë që pres dikë në aeroport që ti çoj lule. Tirana, baggage completed. Edhe tani, presim Nadi. Erdi Nadi, erdi mbretresha Nadi, ja ku është. Është valixha jeshile këtu? Po, Si shkon rruga? sa mirë ja kam bërë edhe valixhen aty. Super. Po me Gjesi. Ha, Shumë të bukura këto lule, po ku i gjete me te? U lodhe shumë që i pratike. Për zotin u lodha se nuk po i gjesha që të ma mbushin sy. Kam marrë edhe lulet freskëta nga Bacia Gerardit. Aman, pa ishe të keqem nga Gerardi ti? Po, isha te Gerardi edhe kishte mbaçe lulet freskëta.